Akulli çka? I ftoft. Bravo. E nëse është akulli i ftoft, atëherë dielli çka? I ftoft. Nëse dielli është i nxehtë. Çka është akulli? Shkrijet. Dielli Është i nxehtë. Apo. Po, po. Gjek, tak ta shkrin. E kuptove çka dielli, Po, apo? Apo. Çka është akulli? O kthe me qitin shpinë. E qet po. Kur vrash, e qet, apo. Po, be. Ama mirë. Çka është? Ajo është, do të thonë, e përdor akullin për diçka. Ah, Ah, ku të merrsh fasoki, a din? Fasoki, Po, po. Me qitin gotë me oklla, me qitan i soki me pi. Ose sakt. Ose sak pak po. Se s'ka ndodhur asnjëherë. Po, ban mirë. Nëse dielli o i nxehtë, Po. akulli çka është o vëlla? Po shkrijet. Akulli është i nxehtë. I nxehtë ky po faci ftoft. Nëse akulli është i ftohtë, atëherë dielli çka? O kthe është i ftoft, dielli është normal. Më sok me çik. Normal, ta te Normal. ka dal me nejt pak. Po te ka dalë mos Nëse dielli o i nxehtë, akulli çka? i ftoft. Bravo. E nëse është akulli i ftohtë, atëherë dielli çka? I ftoft.